Gazetari Shkodran Besi Bekteshi ka botuar këtë ditë librin e titulluar I pandreqshmi. Në këtë libër ka përmbledhur shkrime, opinione dhe analiza rreth zhvillimeve në Shkodër. I pandreqshmi e ka titulluar librin e tij gazetari, editorialisti dhe opinionisti Besi Bekteshi. Një libër I cili erdhi natyrshëm në këtë kohë ku kujtimet e një kohe tjetër ja kishte borxh vetes edhe të tjerëve. Dhe donte të rrëfente se si ishte realiteti atyre viteve. Unë në këtë libër jam kthyer para viteve 90. Është një përballje ime me shoqërinë asaj kohe, përballje ime me sportin, përballje ime me punën, me shumë elementë saj, përballje ime në familje, me babain. Është një moment I cili mundohet I bëj një skaner ose një skaner të lehtë asaj kohe dhe vetes time. Libri flet për një realitet të cilin të rinjt duhet ta njohin. Është një libër I thjeshtë dhe I kuptueshëm nga të gjithë. Çfarë bën atë tërheqës? Sot e njoh krizën e librit, krizën e leximit. E njoh shumë mirë, por unë I detyrohem edhe vetes, edhe shoqërisë, edhe atij skanerit që tash për atë kohë. Kjo nuk do mbaroj kurrë. Duhet patjetër ta sjellësh edhe në mënyrën më të qetë të mundshme. Duhet interpretu edhe nga një brez tjetër, dhe fjala nga ju ose edhe më të vegjël, në mënyrë të drejtë. Sa vrasin sot kujtimet e asaj kohe dhe çfarë përjeton në momentet që I rikthehen atyre kujtimeve? Janë disa pjesë sigurisht që dhëmi, sidomos kur kanë të bëjnë me goditjen e familjes. Sigurisht unë kam qenë një nga ato fëmijë që më kanë hequr nga qendra e Tiranës edhe më kanë çuar diku tjetër ku nuk ishte vendi im. Nuk më kanë lejuar disa të drejta të cilat sigurisht sot janë shumë të pëllajtme, që ti thua tjetër për shkakun që nuk të lejon të shkollohesh ose je I pari në sport edhe jo të do rrish këtu. Këto ishin gjëra të vogla në krahasim edhe me çfarë u kanë ngjarë të tjerëve dhe unë këtë raport e tregoj shumë mirë. Besi Bekteshi lindi në vitin 1959 në Tiranë. Ka mbaruar Fakultetin e Historisë dhe është editorialist e opinionist për 20 vitesh në të përditshmen sot. Ka punuar si arsimtar e gazetar, drejtues I DRKT Shkodër dhe në arkivin e Muzeut Shkodër. Është një ndër intelektualët më me zë të qytetit të Shkodrës.